Të nderuar veteran, të nderuar qytetar, të nderuar pjesëmarrës, me nderim për jetën e dhënë për lirinë e qytetit tonë dhe të gjithë vendit, jemi mbledhur këtu sot për të përkujtuar 69 vjetorin e shtrimit të Elbasanit nga pushtuesit e huaj. Banorët e Elbasanit, të ri e të reja, ashtu si në mbarë Shqipërinë, u angazhuan për shtrimin e atë dhëllë. Si patriotë e liridashës, ata luftuan me heroizëm kundër okupatorit huaj duke mos kryqësuar as jetën e tyre për lirinë e vendit. Për shtrimin e qytetit tonë, u angazhuan forcat e brigadës 15 sulmuese, e cila së bashku me banorët e qytetit, luftoi me heroizëm duke i bërë ballë me rezistencë rrezikeve dhe sulmeve të pushtuesve. Vetëm gjatë luftimeve për shtrimin e qytetit të Elbasanit, dhanë jetën 10 luftëtarë, që së bashku me dëshmorët e tjerë Elbasanës dhanë jetën e tyre për lirinë dhe shtrimin e atë dhëllë, duke aspiruar dhe patur ëndrrën e tyre për një Shqipëri të zhvilluar me mirëqenie të lirë dhe demokratike. Një Shqipëri europiane, ëndër të cilën përpiqemi ta realizojmë edhe sot. Me përulje, kujtojmë dhe nderojmë sot dëshmorët të cilën nuk kursyen asgjë për lirinë e qytetit tonë të dashur, i cili u shtrirua me 11 nëntor të vitit 1944, duke pasur me shtrimin e gjithë Shqipërisë, duke pasuar me të me 29 nëntor. Rof 11 nëntorit, dita shtririmit të Elbasanit. Zuar fesën e shtririmit dhe miru takofshim në fesat e tjera të nëntorit. Miru pafshim.